Kryetari i Bashkimit Sindikatave të Pavarura Shqiptare, Diga Shkodër Albert Tuka, thot se pjesa më e madhe e punëdhënësve nuk e zbatojnë siç duhet kodin e punës dhe kanë ndërmarrje që nuk e njohin as pak këtë kod. Gjithashtu Tuka thekson se është hasur në vështirësi në zbatimin e kontratave kolektive ku me dhjetra punonjës kanë muaje vite pa marrë pagat. Në të gjithë nenet e saj, në tërsinë e saj, ajo nuk zbatohet. Atëherë bëhet problem dhe niqen hapat ligjor për detyru punëdhënësin për të zbatu këtë kontrat firmosën më parë. Ka shumë role fundamentale në firmosin e saj në favor të punojësit, sepse të garanton pagën, pra pagën konform ligjeve dhe rregullave të shtetit shqiptar, që ju e dini, edhe ju e dini mirë se me vendim të Këshillit të Ministrave, paga minimale ka rritë 26.000 lekë. Pra, kontrata kolektive bën të mundshme, të detyrueshme, të panegocueshme zbatimin e kësaj page, pra, zbatimin e këtij neni për t'i lënë punëdhënësit pagën prej 26.000 lekë vjet. Apo edhe nene tjera të kësaj kontrate, siç janë vendi i punës, siç janë leja vjetore që është 4×4 pra një muaj, etj., orë të jashtëorarit, pra të gjitha këto janë të mishruar në kontratën kolektive dhe ne si oficer, si gardian të rujtjes kësaj kontrate kolektive, ka shumë punëdhënësa që e zbatojnë pa kallë prej atyne që e shkelin dhe se vetë bashkëpunimin i jonë. Me këta punëdhënësa krijon mundësinë e një bashkëpunimit dhe realizimit të kërkesave të kësaj kontratet në favor të punojësve. Tuka tha më tej se punojësi duhet të verifikojnë kontratat kolektive apo individuale që kanë, ndërsa thekson se kushtet e nënshkruara në kontrat duhet të zbatohen me ligjë.